Kryeministri Abdulla Hoti ka kërkuar që me një herë të ndërmerën disa masa anti-Covid. Kosova si pas ti është para një rreziku të përhapjes së infekcionit për shkak të lëvizjeve të mëdha të qytetarëve që ndodhin në kofestash. Hoti ka kërkuar që të gjitha institucionet publike të ndalojnë çfarëdo organizimi për fund vit që I bëjnë zakonisht përpunonjësit e institucioneve, si dhe të ndalohet çfarëdo organizimi apo ekskursioni I nxënësve apo arsimtarëve. Ai ka njoftuar se ministri I shëndetësisë do të propozojë së shpejti masat shtesë dhe ato do të ndërmerren në konsultim me komunat.